Zonja Gjeqi, ju keni qenë pjesë e administratës edhe pa dyshim i shikni rëndësinë e fondeve për te i asa që mund të shikoj Ervini, për shumë, si një si përmarës apo edhe i Liri si ekspert. A mund të zhvillohet një sektor dhe të konsiderohet prioritar kur jepen gjithmonë më pak financime apo fonde buxhetore? Unë e pash pjesën e projekt buxhetit, sidomos për sektorin e bujqësisë dhe nuk më duket ose nuk më rezulton që ka një rënje përsa i përket pjesës shumës alë. 9.3% kundrejt të njëtës periudhë një viti më parë. Ka dy hapa, ose ka dy faza. Ose unë më mirë dua të andaj në dy pjesë. Do me thënë ke fonde në dispozicion, po nga nga tjetër është edhe mënyra se si manajojmë fonde. Kështu që ndonjëherë është më e vlefshme mënyra se si manaxhojnë këto fondet, mënyra se si këto fonde vijnë në dispozicion të bujqësisë atje ku duhen, se sa ti të kesh një thesë me para të cilin nuk di se ku duhet ta çosh. Dhe ato që unë pash nga prioritetet brenda sektorit, më duket një manaxhim shumë i mirë i fondeve të vëna në dispozicion për bujqësinë. Kjo është e para, e dyta, ka të bëjë janë 14 miliard lek të cilat janë vënë në dispozicion për sektorin e bujqësisë, e cila nuk është një shumë e vogël ose jo e konsiderueshme, dhe dua të shtoj që është dhe pjesa e parë, sepse gjithë eksperienca ka treguar që bujqësia ka pas rishikim ose dhe alokim ose fonde shtesë edhe gjatë vitit. Dhe kjo kryesisht është e lidhur me pjesën e skemave, në momentin që skemat dizenjohen dhe përshtaten nevojave që ka sektori, gjithmonë ka pasur edhe një shtesë për sa i përket pjesës së buxhetit. Kjo mbetet për të parë në rast se do të kemi titën praktik të vit, por fakti është që kemi një sektor i cili jep një kontribut prej 19% në prodhimin e brendshëm bruto, ka të punësuar 44% totalit punësuarve në vend apo e thënë në shifër absolute 540.000 të punësuar dhe nga ana tjetër merr më pak se 2% të prodhimit të brendshëm bruto. Ose të pra shumë pak krahasuar me peshën që jep, pavarësisht në rast se menaxhohen apo jo. Nuk vën paralelisht këto gjëra.